Ndodhem shumë pranë spitalit të Shefqetë Ndroqi në Tiranë, pikërisht në rrugën Grigor Cilka, aty ku në fakt një ditë me shi është e barazblefshme me një makth të vërtet, pikërisht nga Balta e Madhe që krijohet në zonë nga rrugët e prishura. Komentet janë të tepërta, thonë banorët, pasi rruga nuk ka njohur kur investim. Ndërhyrjet për rehabilitimin e saj kanë qenë thjesht pjesë e paketës së premtimeve elektorale, por puna në teren ka munguar totalisht. Kan marrë votat edhe s'kan bërë gjë, vetëm premtime, jo gjë. Tani do të higish makinën se me tarë në dhonë një spruco, të bënë uj. Taksa pagues të regullt, por jetojnë mes Baltës dhe rrugëve gjithë gropa. Atletet, jo vetëm ato në gjurë të bardhë, detyrohen t'i lënë çdo ditë, a thua që jetojnë në fshatrat më periferik. Atletet unë një lajtë ditë për ditë në lavatrice, ngellam t'i lanë, se balta nuk dhe që është mitë me baltë me ujë. Mos t'kesh rrugë sot me arkë shpia. Gjithmonë si taksat detyrohemi i paguin. Bashkia Tiranë thonë banorët duhet të përqendroj vëmendjen tek investimet në zonë. A kujtohet, po shala, na kujtohet e lalieri, se po bën një kontribut aty, si shpenzon gjitha ta forca pune, ke rethi rreth rëdullimi, ka një muja, dy muja si hiq dhe vendos, e këtu nuk vjen me e bëhat kontribut si shpenzon fuqi punëtore aty. Shumë balte, po normalet të qatë pëjmë neve, ne bot kërkojmë gjithë na reglojë rruga të mamë. Edhe drejtuesit e mjeteve shprehin shqetësimin e tyre për rrugën e fjalë, pasi detyrohen t'i drejtohen serviseve më shpesh nga dëmtimet e mjeteve të tyre nga rruga.